Që ka qenë për një vepër penale, sepse është i pretizbozuar për të shkaktuar vepër penale tjetër. Mund të bashkëpunoj me një grup autorë keqbërësish, grabicish ose pengmarrësish, sepse thash, sot po të duaj avionin, atë kishë marrë dhe avionin. Praktikisht, ditën kur ti ke nën sekretarin e Departamentit të Shtetit në Shqipëri, ndodh një ngjarje me të përmasa. Pra është si rasti kur kishte Vučić dhe Tirana, pra ishte kryeministri serb, Tirana presupozohej që ishte më mbyllur se kur, më kontrolluar se kur, dhe ndodhi vrasja mes bulevardit. E një, në të njëjtën situatë ke qenë pak a shumë sot. Pra ti praktikisht e ke cënuar më rënd se kaq siguri nuk ka ç'ndodhi. Fati mas thash që nuk u duaj autor me avionin. Tani, pse nuk ka një reagim nga ana e kryeministrit? Nuk po themi për sot, se ndoshta është herët për ta thënë këtë gjë, po edhe duke i referuar vjedhjes së fundit, asaj të 2016-s, që të ketë një rishikim të kontratës me koncesionarin. Pse nuk ndodh një gjë e tillë? Së pari një për sot, operacioni policor është në vazhdim. Gjë që do të thotë që policia po përdor burimet e veta që ka, burimet logjistike dhe njerëzore. Ka përdorë helikopter, ka përdorë forca ndërhyrje shpejt, forca operacionale, RN-ja, gjithë ka hedhur në rrugë. Pra për të, sepse ka një afat ku ti mund t'i kapësh autorët. Pra nga momenti që ka ndodhur krimi, ka një afat 24 orësh, kur ti mund t'i kemë shumë shanse për t'i gjetur autorët. Në grabitjen e 9 shkurtit 2017-s, nëse kujtoni, autorët ja u gjetën 5 ditë më brasë. Ishte çështje fati. Pa. Dhe pastaj ne pam ato tenxheret me presion ku ishin fshehur aq euro sa u gjetën. Disa mijëra euro, po s'u gjetën kur 3.8 milion euro apo 3.2 sa u grabitën. Në atë kohë. Tani dhe në rastin konkret, që të mos përfundojmë që të kërkojmë mbrapa tenxhere me presion të fshehura në tokë, ose kazanë rakije të mbushur me miliona euro të groposur në tokë, se ta janë me tali bakri dhe nuk i gjenë gjë në tokë, vetëm izolojë mirë, atëre duhet që brenda këtij afati, që është afati emergjencës për 24 orëshit, ku shanset për të kapur autorët janë më të mëdha, deri sa ata nga vëndi ngjarjes, deri ku shkojnë në bazat që kanë planifikuar për të strehuar, për të fshehur paratë, armët, për të marrë veshjet e tjera, për të krijuar një mënyrë tjetër për të larguar nga skena e krimit, ky është avantazhi që ka policia. Po e kapi brenda këtij harku kohor, sigurisht shanset e mëdha. Shpresat janë që ata të kapin. Nëse ky hark kohor kalon pastaj në katër grabitje të mëparshme, thash, rasti më i shpejt ka qenë ai i 9 shkurtit 2017-s, kur autorët u gjetën 5 ditë mbrapa grabitjes. Autorët e grabitjes së rast të 13 shkurtit të vitit 2015, te stacioni i trenit nuk janë gjetur kurrë. Edhe atyre pam një makinë të blinduar që u doq në periferi të Laprakës, por ne nuk e kemi gjetur kurrë autorët e kësaj grabitje. Deri tani është gjetur autorët e grabitjes brenda aeroportit të Rinasit në rastin e parë dhe autorët e dyshuar, jo të gjithë autorët sigurisht, po pjesëtar të grabitjeve të dy rasteve tjera të 30 orë 2015 dhe 9 shkurtit 2017. Grabitja thashë e parë e ajo të stacionit trenit, te banka, nëse kujtoni, te tuneli poshtë bankës të nivelit 2 aty, autorët e grabitje, edhe pse kanë kaluar gati 5 vjet, nuk janë gjetur. Kështu që në rastin konkret ka një avantazh deri tani, sepse autorët kanë lënë mbrapa një nga bashkëpunëtorët e tyre. Dhe kjo është, imagjinoni sikur mos kishte ndodhur kjo gjë. Fakti që njëri prej tyre është mbrapa është një element i rëndësishëm prove që do t'i shërbejë hetimit, prokurorisë, sepse pastaj drejtimin sot të hetimit më njëherë pas ngjarjes të kanë shkuar prokurorët dhe kanë marrë prokurorët, por fakti që kemi një kufom aty, edhe pse nuk është bërë akoma e mundur identifikimi i tij, ose të paktën ne nuk e dimë deri në këtë moment, edhe pse ai ndodhet në morgun e Tiranës, se kush është, çfarë kaluar e ka, a është i përfshirë në vepra penale apo jo, por fakti që njëri nga autorët ka ngelur mbrapa armë, municione, lëndë eksplozive, kanë ngelur mbrapa dhe janë tashmë në administrim nga oficerët e policisë gjyqësore, janë element të boshë për të ndihmuar hetimin për të shkuar drejt autorëve. Arsen, mund të ketë lidhje mes këtyre njerëzve ose mes këtyre bandave, duke ju referuar edhe grabitjeve të viteve të kaluara, ndoshta këta të sotmit mund të kenë lidhje me grabitësit e viteve të kaluara? Derisa se janë kapë gjithë, normalisht që mund të ketë. Edhe grupi i famshëm për cilin u dha më shumë se sa një shekull dënim gjykata pak ditë më parë, jo më shumë se sa një javë më parë. Drejtuesi i këtij grupi ende nuk u shkapur e sot e kësaj dite. Unë vazhdoj të theksoj faktin që nëse ne do ta ndajmë
policia jashtë e brenda, nuk kemi kërkund. Ato para nuk kanë asnjë pesh për xhepat e shqiptarëve. Janë para të cilat i paguon kompania sigurimit, bankat nuk humbin, kompanitë private kanë marrë legët për transportin që bëjnë. Ka apo jo bashkëpunëtorë, kjo është çështje që leta zgjidhin, siç e zgjidhen edhe këtë nxjerrje me presion që dolën aty dhe policët privat çonin edhe mesazhe unis nusja, autoblindi me para quhej nusja dhe unis nusja dhe kështu më pas niste skema e grabitjes. Por mu, nëse ne do ndajmë policia ka jashtë gardit, brenda gardit, policia është e shtetit, shteti është jashtë apo është brenda gardit? Në fakt këtë duhet ta ndajnë këtë ndan ligji dhe këtë ndan kërkesa për llogari publike. Unë di që policia shpeshherë ka bërë raporte në të shkuarën që siguria, kompania private e sigurisë në Rinas ka probleme me kamerat, ka probleme me sensorët, ka probleme me rrethimin, nuk u morën parasysh, po e njëjta kontratë u rinovu. Atëherë policisë e lindet drejta sot, o t'i vej pranga të gjithve atyre dhe t'ja vend dispozicion prokurorisë, ose atëherë të shpallin një pamundësi për ta ruajtur atë institucion të rëndësishë veçantë. Unë mu nuk më shqetëson grabitja e parave. Dhe edhe sot edhe në rrjetin tim social kam shkruar që mirë që grabisin këta, që mësojmë se sa para ikin jashtë. Mu më shqetëson se sa e kollajt të është për t'u goditur rinasi. Dhe, kur u mbyll dera e karburantit, sepse kanë edhe kodet dyret, dera e karburantit u mbyll pas grabitjes 2016. Si u la lirshëm dera e zerfikseve? Po ka diçka që i CDS-ja thot, unë kisha kamerën këtu. Policia thot, unë reagova. Mund të ndodhë një skenar i tillë. Unë kam theksuar pa përfshirjen e institucioneve përgjegjëse nuk ndodh as i grabitja e tillë në Rinas. Që do të thot? Edhe grabitjet e mëparshme kanë qenë me bashkëpunim nga brenda, kanë dalë, janë proceduar, janë hetuar, janë dënuar sa dënu, mësimi kush është. Nëse një shtet pret që një kompani private na ruaj pas 5 precedentëve, këtu është çështja. E diskutuam që duhet të rishikuar kjo kontratë me koncesionarin, ndoshta sepse është e dyta herë. Dhe për mua nuk është vetëm policia, është shërbimi informativ. Po shërbimi informativ nuk ka si përgjegjësi për këtë arenë, për këtë sipërfaqe të rëndësisë veçantë. Shërbimi informativ, s'ka përgjegjësi. Ndërkohë tani, shërbimi informativ, sa është përgjegjësia e tij në lidhje me këtë? Po, prokuroria nuk ka përgjegjësi. Po sigurisht që po. Ka ndodhur 4 raste, kë ka futur në burg prokuror tam të famshëm të krimeve të rënda. Në rregull, a ka ndonjë përgjegjësi prokurori? A ka ndonjë përgjegjësi gjykata marrim gjithë sistemin? Meqense duam të marrim, grupi që u zbulu, a ka përgjegjësi prokurori? Dënoi 170 vjet. Po lëmë çe kanë dënuar 170 vjet. Dënoa mer masën, çfarë masë mor? Pas asaj, dënimi që kanë dhënë ata është dhënë dënim për individ. Unë po them as marrim për shoqërinë që ruan në aeroportin. Është marrë masë nga prokurori? Zero. Ka marrë drejtorin e sigurisë, e ka futë brenda, e ka marrë administratorin e aeroportit, pse ke bërë kontratë me këtë kompani? Jo. E ka marrë prokurori. Po e bëjmë thirrjen ta marrë. E ka marrë. Nëse ka shkelje. Ai ka marrë, nuk e ka marrë. Pra, nëse ka pas shkelje, ka bërë shumë gabim që s'e ka marrë. Ne kemi gjithë sistemin, gjithë sistemin që tani. Që don në hallkat e tij. Unë kam ngulat e kontratës. Sepse ne ndaj kontratave, sidomos me koncesionar, dhe kemi problem gjithandej. Nuk e kemi. E njëjta gjë ndodhi me Çezin. Gjithë dimë se çfarë ndodhi me Çezin, sa 100 milionë euro humbi Shqipëria. E njëjta gjë ka ndodhur me kontrata të tjera, të cilat Shqipëria është detyruar që të shpëtojë arbitrazhin të bëjë marrëveshje me kompaninë huaj, sepse në momentin që i kanë firmosur kontratat, për një mijë arsye, për motive korrupsioni politike, ku diun se çfarë. Në momentin që janë firmosur, aty i kanë mbyllur syt. Më mbrapa kur shkërkuar të reagojnë, cilët reagojnë? Prokuror që po qëron vetingu një nga një, apo prokuror, apo gjyqtare po qëron vetingu. Asë njëri s'ka reaguar nga. Asë një nga ta që kanë firmuar kontrata të tilla, që të cënojnë sigurinë e vëndit, imajën e vëndit, nuk kanë bajtë përgjithsi. Pse? Se çfarë bëjnë ata? Sepse i kalojnë parlamentu. Dhe i kalojnë parlament dhe nuk ka vendim kolektiv, dhote. Nuk ka dënim kolektiv. Dënimi është individual. Por në rasin konkret, ne s'kemi asë dënim individual të zyrtarëve të lartë dhe funksionarëve të shtetit, sepse thash, nuk është vetëm thjesht çështje e policit të postës së Rinasit apo atit policisë kufitare. Është më lartë se çështja. Sot ata ne do t'i fusim gjithë brenda. Rregull, ai polic me 600.000 lekë rrok ka përgjegjësi për të ruajtur 10 milionë euro aty që hyn në aeroport. 600.000 lekë rrok ka. E ka shefi se ata të tjerët bëjnë ato. Ata bëjnë ato stop rrugës, se në Rinas një kafe bën 1500 lekë, të 2000 lekë. As kafe spin dot policësh kë. Por ne duhet të jemi me këmbën në tokë të çojmë. Brenda
këtyre burimeve njerëzore që kemi brenda këtij kuadri ligjor, ku mund ta paranalojmë të keqen? Ku mund ta paranalojmë të keqen? T'ia lëm fajin atij policit. Të radh nuk ja lëm policit dhe policisë private, pa të fat ata të shkretën, se grabicit nuk ndërhyjnë tek kresa e kasharit ose të ngjap kasharit, ndërhyjnë brenda aeroportit, e ai t'ia rrasin polic veroje. Nuk është çështja kujt i dhënë fajin, çështja është që kjo si do të paranalosh ti, si do paranalosh ti. Për vetëm për shoqërimin thash, rastin e për katër grabicit e para, duhet një urdhërim ministrit që të rriteshin masat e sigurisë të transportit. Të vlerë monetarë. Një urdhër ministrit. Kur ndërkohë aty duhet ndryshuar gjithë kuadrin ligjor. Duhet ndryshuar çdo kontrata që është bërë me koncesionarin. Thashë një herë, sot ti ke një zyrtar më të rëndësishëm departamentin e shtetit që të ka ardhur në vitet e fundit, e ke në Tiranë. Dhe në këto momente që ti ke një përfaqësues të këtij niveli, i cili sigurisht ka ardhur nga Rina, se nga Rina se prapë do të hyjë. Se s'ka nga Tiranë, Shqipëria ta aeroport ka, ti ndodhesh në një situatë të tillë përse për shkak se je i pafuqishëm të ndërhysh, nuk po hytë për shkak që korrupsioni e mëra, po je i pafuqishëm të ndryshosh një kontratë tillë sigurie, që je ti zoti i territorit, nuk është ai zoti i territorit. Je ti përgjegjësi për atë territor e mban ti, se jemi në sistem kapitalist. Në qoftë se ti ke ndryshuar një kontratë, ajo është një kompani e huaj dhe të fik derën. Aty brenda thotë ti nuk hyn dot këtu. Pse se ke firmosur marrëveshje dhe çon arbitrazh e thyn mes dhe ti s'ke çaj banic. Kështu që në rastin konkret ne do të merremi me funksionarët tan, me zyrtarët tan, që janë njerëzit që kanë hartuar kontratën, që kanë patur për detyrë ta kontrollojnë kontratën e me koncesionarin, të garantojnë sigurinë dhe paprekshmërinë e territorit të Republikës së Shqipërisë. Ktu pastaj brenda përfshihen të gjithë hallkat, duke përfshirë dhe sistemin e sigurisë në vend. Policia e shtetit, shërbimi informativ, shërbimet e tjera që janë të doganave, të tatimeve, aty ka janë të gjitha shërbimet, gjitha agjensitë ligjzbatuese që ka Shqipëria, kanë një pikë kontakti, kanë një ndërhyrje në atë aeroport. Është i vetmi që kemi. Nuk kemi 7, edhe po rrojnë 5 tjerë dhe na shtojnë ky se rritim do. Tani për të mbetur tek kjo pjesa, mund të ketë justifikime të tipit që kontrata nuk rishikohet, është e pamundur që të preket. Nuk ka justifikim. Nuk ka justifikim. Pra neve nuk do të presim në ditët në vijim. Nëse ti do kesh primare ruajtjen e interesit të qytetarëve tu dhe të vendit tënd, voton dhe mandatin e ka marrë nga shqiptarë, nuk e ka marrë nga ajo kompani e huaj. Dhe atje ajo thirret, i numërohet 1 2 3 shkelje që ka bërë dhe nga ky moment i kërkohet ose një kontratë e re ose sigurinë e mërtit. Sepse të ka cunuar rënd sigurinë kombëtare. Pra, kjo është një gjë krejtësisht për mua është krejtësisht nuk kanë dashur ta bëjnë, e kanë ndërlesuar, si jo më kotë për mëna pak më parë, që shikojnë mes Tiranës drejtori bankës që kanë 10 roja nga mbrapa. Dhe shikojnë 10 milion euro nuk kanë që i transportojnë policë që kanë rrogën 250.000 lekë. Vetëm këtu mund ndodhi kjo. Ne mendojmë që ai drejtori bankës është shumë i rëndësishëm, se gjithë ajo transfer flas si simbol dhe si element që ndodh, sepse ne dhe një drejtor banke që u vra, e kemi sot 6 vjet se kemi gjetur se kush e ka vrarë. Edhe atë se kemi gjetur dot. Por flas nisur nga ato që kemi. Megjithatë, fakti që autorët sot kanë lënë thash gjurmë më shumë se në çdo rast tjetër. Më shumë se në çdo rast tjetër, pra në krahasim me 4 grabitjet e para, kjo e pesta ka më shumë se në çdo rast tjetër element të cilat mund të ndihmojnë hetimin për të zbuluar autorët për të kapur sigurisht edhe ngarkesën. Pastaj kjo pjesa tjetër dhe këtu bashkohem me Arsenin, shumë herë sa herë që ka patur grabitje e kemi përmendur, si është e mundur, pra, që zgjidhet kjo punë. Shqiptarët vënë deri në Zeland re apo deri në Alaska për të sjellë valutën huaj në këtë vend. Ndërkohë gjithë kjo valutë huaj që hyn në këtë vend shkon në vjen. Del, nuk e dimë në çfarë formë, nuk kemi një transparencë bërë, unë nuk jam ekspert i sistemit bankar dhe nuk e di me detaje të them tani siç tash siç lexova nenin 6 apo nenin 9 të aviacionit civil shqiptar, por më duket pak paradoksale kjo gjë dhe ky sistem i cili vazhdimisht është goditur si një hallkë dobët që ka dëshmuar që mund të cënohet edhe nga për shembull në një nga grabitjet autorët dolën shumë afër aeroportit. Dolën që ishin pjesëtar të forcave komando, ne kishim thënë, forcave që kishin kulturë apo një edukim ushtarak. Pse? Sepse koordinimi, shpejtësia e veprimit, fakti që ata nuk shaktonin viktima njerës, nuk ishte synimi i autorëve të grabitjes dëmtimi i personelit të sigurisë transfertës, dëshmonte që ata kishin një orit
e dura, ushtarake, policore për ta kryer një mision të tillë. Pak a shumë e njëjta gjë ka ndodhur sot. Sigurisht ka element, ne ende nuk e dimë, unë pres jam kurioz çfarë përfundimi do ketë ekspertiza mjekësisë ligjore, por jam kurioz shoh cila armë e ka vrarë viktimën që është gjetur në vendin e ngjarjes. Pra, nëse viktima është vrarë në shkëmbim zjarri nga armët e policisë, apo nëse viktima është vrarë nga bashkëpunëtorët e tjerë në grabit. Pse mund të jetë edhe një nuk e di, derisa të shoh raportin e mjekësisë ligjore, cila armë ka shkaktuar vdekjen e atij personi, armët e policisë janë gjithë në inventar, janë kollaj të verifikueshme. Në rregull, armët e policisë, dihet municioni, dihet automatiku me numër serie, kaq e aq, janë gjitha në inventarin e forcës zyrtare shpejt repartit, nuk e di cili nga reparti ka qenë sot. Aty nëse ka qenë kombinat 712 apo në repart tjetër, por këto armë janë të protokolluara, janë të magazinuara dhe të inventarizuara dhe dihet fare mirë ku qëllojnë këto armë. Pra, ekspertiza e mjekësisë ligjore do provojë kush e ka shkaktuar edhe vdekjen e personit që u gjet aty. Pra, nëse ka ardhur në shkëmbim zjarri nga policia, apo nëse autori nga... për pa dashje, me qëllim, a ku diun për çfarë motivi, mund ta kenë eliminuar ata. Kjo është një gjë thashë një herë që unë e shoh me rezerva deri kur mjekësia ligjore të japi një rezultat të saktë të ekspertizës ndaj tij. Arsen, furgoni është gjetur në rrugën dytësore që të nxjerr në Nikël dhe në Tapiz. Ndërkohë makina tjetër është gjetur e shkrumbuar në Bathore. Janë këto rrugë të cilët mund të na bëjnë ne të supozojmë se cilin drejtim mund të kenë marrë grabicit? Për këtu s'ka supozim, ata e kanë ditë se çfarë rrugë kanë marrë, nga e njëjta rrugë që kanë ardhur, por ke dera e shërbimit zjarfikës që ishte dera. Supozim pasi ishte kanë dera, makinën, ishte dera e cila ka e cila ka kamër sigurie, ka sistem alarmi, por policia ka marrë telefon zjarfikësja. Dhe nëse këtu nuk shifni bashkëpunim, këtu është shumë e thjeshtë që ata këtë gjë nuk e kanë bërë pa bashkëpunimin e pjesës brendshme. Pa pjesa brendshme, nëse janë punojës policie, nëse janë punojës policie private, nëse janë punojës shërbimit bankar, le të nxjerrë prokuroria një orë më parë. Dërsa për sa i përket mënyrës, paktën po ja them prapë jo për të repliku, por të vdekjes një prej autorëve dyshuar, policia pranon vetë që ai ka humbur jetën nga shkëmbimi i zjarrit. Ai apo ata janë përgjigj policisë me zjarr për ta ndaluar që ta ndjejë nga pas. Policia është kundër përgjigjes dhe jo, ekspertiza nuk ka dalë, por policia pranon që ka përdorur shkëmbim zjarri dhe thotë ai ka humbur jetën. Do thotë cili policë ka ndjekur plumbin nga mbrapa? Po tash s'ka nevojë themin e kush policë ka vrarë. Letra, kur të dalë ekspertiza më të vrarë vetën. Kur të dalë ekspertiza thotë, më po fëtet me letra atë. Atë po tjet me letra këtë emision mos e bëjmë fare ne, se s'kemi ne s'kemi pse flasim ne të dy kur s'ka dalë letrat. Dhe letrat duan kohën e vet. Nuk e thu dot. Letrat duan kohën e vet. Asu. Po e thot policia më. Ai ka humbur jetën thot nga shkëmbimi i zjarrit. Kush ta tha më po? Në raportin e policisë. Po ta lexosh ja po e lexoj. Po është raporti i policisë. Po e lexojmë kë deklarata e policisë. Po, po më është raporti në shkëmbim zjarri thot. Po. Po thot se ka vrarë policia. Atëherë informacion para prak. Ta lexojmë meqense po këmbgul. Dhe mos po kongul, po them si provokë. Gjatë ndjekjes në rrugë dytësore, autorët kanë shkërbyer zjarr me policinë. Gjatë këtij shkëmbimi ka humbur jetën njëri prej autorëve të grabitjes. Shkëmbim do thot shkëmbim zjarri. Po cili armë ka vrarë? Po tash arma policisë apo plumbi policisë? Po si ti a priori? Po se di pra. Po më mund të ndryshë do thoshte policia ka vrarë veten. Do dalë ekspertiza, po se thot do pas duhet ekspertiza më. Po më ekspertiza do 2 javë dali. Po se se gazetar që mbulon prokurorin, se të flitet me letra për prova numër 1, prova numër 2, prova numër 3, proces verbali numër 4, po raporti i policisë po të lexoj. Po s'është raport, është shumë zjarre. Tani ndjekim po të kemi vrarë i bari një zonë. Çfarë them? Arsen, do të ndjekim disa pamje.